Falëndërimet i përkasin vetëm Allahu të madhuruar, pa që Allahu dhe bekimet e ti që ofshim i profetin ton, Muhammedin a.s. Mua i shëwal është një mundësi e madhe për të edukuar vetën me vazhdimësi në punëve të mira edhe pas Ramazanit. Thot profeti a.s. Kusha a gjëronë Ramazanin, pas taj e pason me a gjërimin e gjasht ditve për i shëwalit, është të sikur të ketë a gjëruar tërvitit të hadith, fjallën e ti, profetër e selam, e sëqaron, po me fjallën e ti një hadith tjetër, ku thot, ku shë agjëroj Ramazanin, një muaj, sa dhjetë muaj, dhe agjërimi gjasht ditëve, pas bajramit, është plotësimi një viti agjërim. Gjithashtu, muslimanin me punët e mira në file, plotëson më që mund të këtë pasur në agjërimi në Ramazanit. Në ditën e gjykimit, kur të bëhet llogaria, mangësitë e adhurimeve farz do të plotësohen nga adhurime të, të cilat kanë qenë të pëlqyeshme, nafile, siç ka ardhur në hadith. Lejohet të fillosh agjërimin e gjashtë ditëve të Shawalit, një ditë pas Bajramit, në dy Shawal, sepse vetëm në ditën e Bajramit ndalohet agjërimi. Lejohet të agjërosh këto gjashtë ditë në çdo ditë prej shë muajit Shawal, sipas dëshirës, dhe më e mira është të shpejtosh në agjërimin e tyre. Lejo të agjëroj të pandara nga njëra tjetra ose të ndara si pas dëshirës. Kush ka ditë pa agjëruar nga Ramazani, duhet të filloj me ato në shëval, të shpejtoj për të përmbushur dhe që i kam betur, sepse nuk i dhjet se shfar mu të pengoj në të ardhmen. Pra, të filloj me ditët që ka lënë pa agjëruar, para agjërimit të 6 ditëve të Shawalit, që të realizojë hadithin, agjërimin e 6 ditëve të Shawalit, pasi ke agjëruar Ramazanin. Nuk lejohet të bashkosh në qëllim midis agjërimit të atyre ditëve që s'ke mundur të agjërosh në Ramazani me 6 ditët e Shawalit, sepse ai akoma nuk e ka plotësuar agjërimin e muajit Ramazanit. Lejohet të bashkosh midis agjërimit të tre ditëve të bardha dhe agjërimit të gjash ditëve të shëvalit. Kush ka mundësi, le të martohet në muajnë shëval. A ishja, Allah u qoft i knashe me të, të rgon. u martua me mua, profeti lavdërimet dhe pa që Allah u qoftë mbi të, në muajnë shëval. Gjithashtu, po në këtë muaj, ishte nata e pare jona si bashkëshor. Dhe unë, isha gruaja më me fat nga të gjitha gratë. Mos në glizho, adhurimet në Ramazan në shëwal dhe të gjitha ditët e muajve. Hasan Basri thot, Allahu nuk ka saktuar për punët e mija ndo një kufi, përveç vdekjes. A dhërojë Allahun, dhe së të vi e vërteta vdekja.